Breshk deti gjendet e ngordhur në Zvërnet, dyshime për goditje nga mjetet lundruese. Një breshk deti është gjetur e ngordhur pas ditën e së dielës në plazhin e Zvërnetsit, duke ngritur shqetësim për sigurinë e faunës detare në gjirin e Vlorës. Sipas pamjeve nga vendi i ngjarjes, breshka e vogël kishte dëmtime të dukshme në trup dhe shenja gjaku, çka ngret dyshime se mund të jetë goditur nga skafe apo mjete të tjera lundruese që qarkullojnë në zonë. Nuk përjashtohet as mundësia që dëmtimet të jenë shkaktuar nga gjuetia e palishme apo nga aktivitetet e pakontrolluara në det. Breshkat detare janë specie të rralla dhe të mbrojtura, të cilat rrezikojnë shtupjen. Prania e tyre në ujërat e Vlorës është një tregues i rëndësishëm i biodiversitetit detar, por ngjarje të tilla tregojnë se këto specie vijojnë të jenë të ekspozuara ndaj rreziqeve të shumta. Qarkullimi i mjeteve lundruese pranë vijës Breg detare, sidomos gjatë sezonit turistik, mbetet një problem serioz kur nuk respektohet distanca dhe rregullat e sigurisë. Skafet, gomonet apo mjetet të tjera që lëvizin me shpejtësi pranë zonave ku jetojnë apo kalojnë breshkat detare, mund të kthehen në kërcënim të drejtpërdrejtë për to. Po ashtu gjuetia e palishme dhe përdorimi i mjeteve të ndaluara të peshkimit dëmtojnë rënd ekosistemin detar. Rrjetat e braktisura, grepat, ndotja dhe aktivitetet e pakontrolluara në det rrezikojnë jo vetëm breshkat, por edhe shumë specie të tjera që jetojnë në gjirin e Vlorës.